Sekretet e botës së krijimit. Shpeshherë ndodh që ne flasim për tema si ndërgjegja, natyrshmëria, shpirti, nefsi e të tjerë. Duke qenë se këto nocione janë abstrakte, njohja e tyre në mënyrë të saktë jashtë kornizës së Kuranit është e pamundur, dhe arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse mendja e njeriut, pavarësisht zhvillimit dhe përparimit shkencor, do të mbetet e paaft për të kuptuar thelbin e aspektit abstrakt të krijimit. Shpirti dhe nefsi. Tek shumica e muslimanëve ekziston një konfuzion rreth kuptimit të nocionit të shpirtit dhe nefsit. Çdo studiues paraqit pikpamjen dhe interpretimin e tij mbi këto nocione sipas perceptimit të tij. Se kaq e vërteta është krejtësisht ndryshe, pasi këto nocione nuk mund kuptohen vetëm se në ndritën e teksteve hyjnore dhe duke medituar rreth tyre. Dhe si rrjedhoj, përpara nesh do të na shpaloset kuptimi i duhur i këtyre nocioneve, pa më të voglin dyshim apo hamendësim. Kurani fisnik e ka bërë të qartë se nefsi i përket botës së krijimit. Allahu i Madhërisëm thot: Ai ju krijoi prej një nefsi të vetëm dhe prej tij krijoi çiftin e tij. Surja Nisa 1. Ndërsa shpirti i përket botës së urdhrit, ku Zoti i gjithësisë thot: Të pyesin për shpirtin, thuaj, shpirti është prej urdhrit të Zotit tim. Surja Isra 85. Kjo tregon se ato i përkasin dy botëve krejtësisht të ndryshme, botës së krijimit dhe botës së urdhrit, ashtu si kundër lexojmë në një ajet kuranor. Vetëm atij i përkasin krijimi dhe urdhri. Surja Araf 54. Po ashtu, Kurani ka sqaruar se si nefsi, ashtu edhe shpirti janë të krijuara. Allahu thot: Dhe Allahu është krijuesi i çdo gjëje. Surja Zumer 62. Bota e krijimit është ajo që përbëhet nga proceset e krijimit fizik dhe material. Në një tjetër ajet kuranor, Zoti i gjithësisë thot: Ne krijuam për ta nga ato që i bën duart tona, kafshë shtëpiake. Surja Yasin 71. Bota e krijimit është një botë që kërkon ekzistencën e shkaqeve dhe ndikimeve. Për shembull, krijimi ynë kushtëzohet nga prania e prindërve dhe kalimi përmes fazave të caktuara. Ai ju krijoi prej një nefsi të vetëm dhe prej tij krijoi çiftin e tij. Dhe prej tyre shpërndau shumë burra dhe gra. Surja Nisa 1. Kurse për sa i përket botës së urdhrit, ajo është bota e krijimit me fjalë, sipas fjalës së Allahut të lartësuar: Bëhu, siç thuhet, kur ai dëshiron diçka, urdhri i tij është vetëm të thotë bëhu dhe ajo bëhet. Surja Yasin 82. Po ashtu Zoti në një tjetër ajet thot: Shembulli i saj te Allahu është si ai i Ademit, e krijoi nga dheu, pastaj tha bëhu dhe ai u bë. Surja Ali Imran 59. Kjo do të thotë se ajo është një botë që ekziston më njëherë, pa qenë e nevojshme prania e shkaqeve dhe ndikimeve për të ndodhur. Ashtu si krijesat janë të ndryshme dhe të shumta në botën e krijimit, po ashtu ato janë të ndryshme edhe në botën e urdhrit. Kjo shpjegon pse termi shpirt përmendet me kuptime të ndryshme në Kuranin fisnik. Në lidhje me nefsin, njeriu ka aftësinë të kontrollojë atë. Zoti i gjithësisë thot: Ka shpëtuar ai që e ka pastruar veten, dhe ka dështuar ai që e ka poshtëruar atë. Surja Shems 90. Kurse në lidhje me shpirtin, ai nuk ka asnjë lloj kontrolli dhe fuqie. Thuaj, shpirti është nga urdhri i Zotit tim. Surja Isra 85. Nefsi i njeriut do ta shijojë vdekjen. Çdo shpirt do të shijojë vdekjen. Surja Ali Imran 185. Dhe do të vdes. Ti do të vdesësh, dhe ata gjithashtu do të vdesin. Surja Zumer 30. Kurse përsa i përket shpirtit ai merret, siç përmendet në një hadith ku profeti Muhammed a.s. thot: Allahu i merr shpirtrat tuaj kur dëshiron dhe i kthen ato kur dëshiron. Pastaj tha: O Bilal, ngrihu dhe thirri njerëzit për namaz. Sigurisht, në një etapë të ekzistencës, shpirti do të zhduket. Allahu i Madhërisëm thot: Çdo gjë do të zhduket, përveç fytyrës së tij. Surja Kasas 88. Nëse këto dy nocione nuk perceptohen drejt, rrjedhimisht edhe njohja e të vërtetës mbi krijimin e njeriut do të mbetet e paplot. Kjo sepse shpirti është përbërësi i fundit i krijimit të njeriut. Kur ta kem përsosur atë dhe ti kem fryrë nga shpirti im. Surja Sad 72. Profeti Muhammed a.s. thot: Engjëlli vjen dhe i fryn shpirtin. Këtu duhet teksohet që nuk duhet të ngatërrohet shpirti me vetëdijen, e cila gjithashtu i përket botës së urdhrit.
Të gjitha krijesat pa përjashtim kanë vetëdije. Çdo krijesë e di lutjen dhe lavdërimin e saj. Surja Nur 17. Apo siç thuhet, nuk mund të ekzistojë dienia pa vetëdije, ndërsa disa prej krijesave kanë shpirt, ku vetëdija tek këto krijesa nuk mund të ekzistojë pa praninë e shpirtit. Zotin e lutim të na falë edhe të na mëshirojë. Amin.